Ndër atraksione turistike të cilat mund të hyjnë në listën e top destinacioneve kosovare, pa dyshim janë bjeshkët e Rugovës, si një nga vendet më të bukura në Kosovë. Lumbardhi që sikur i ndan në dy pjesë këto malje, është edhe vend mjaft i mirë ku mund të freskohen. Kjo për shkak të disa intervenimeve nga komuna e Pejës, duke i shëndruar ato në plazhe të vogla tash e disa vite. Enver Zeka, i cili jeton në Zvicër, ka ardhur për pushime në vendlindje dhe thot se ky vend po i sjell knatësi, e që si rezultati kësaj po e viziton pothuajse çdo ditë. Faktikisht unë viti i tretë që vi këtu, çdo vit më duket bukur e më bukur. Si vjet shumë bukur, vitin e kaluar kam qenë dikun afër 4 ditëve, tash shumë njëjtë, dikun koha ishte pak e dot, po jam që një 20-20 ditë. Duhet marë, po mund në dhe që thëmë që kemi taku edhe njerë që ka nërë Kaklina, komuna e Prishtins, nga Mitrovica, që kemi najtë të zbashu ka nërë vetëm për freskim edhe për me kalu një vikend bukur. Shumë me pëlqenë edhe dimnit vi shumë edhe danë grykët në rrugohë shumë, me pëlqenë skijimi, me pëlqenë natyra, shumë bukur. Në është një natyrë dhe më thonë që edhe Zvistra duke ka edhe që është në landë marure. Përveç që vizitor mund të freskon në këtë vend të bukur dhe piktoresk, ky investim i komunës po i jap mundësi të zhvillimit edhe bizneseve që ndodhen afër. Kreshnik Kelmendi, pronari njërit për i tyre, ka thënë se numri i vizitorve që e frekuentojnë këtë vend është mjaft i madh. Tash e 5 vjetin a këtu, i kemi hapë një lokal vogër, çdo vjet poritet pak e ma shumë, turista ka të mjaftushëm, u bo kjo si plazh, plazh e pes, ka njështë ku me dalë, ku bo shë si vend turistik, ka ushqime, ka tonat. Përveç kësaj plazhe të ashtu quajtur, ndodhen edhe dy vendet e tjera të ngjashme, ku qytetarët e shumët mund të gjejnë freskinë në këto ditë të nxehta vere.